Përshëndetje të nderuar shikues, po fillojmë edicionin qëndror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Para takimit të javës së ardhshme në nivel krye negociatorësh të Kosovës dhe të Serbisë, partitë politike në pushtet dhe opozitë shprehin skepticizëm për ndonjë rezultat konkret nga ky takim. Pushteti thotë se nuk mund të ketë përparim në dialog me udhëheqjen aktuale të Serbisë derisa opozita spret përparim marr parasysh zgjedhjet në Kosovë. Në vazhdim e përpjekjeve të BE-s për të çuar përpara procesin e dialogut Kosovë-Serbi të enjtën e ardhshme, do të vazhdojë një rund i ri i takimeve në nivel të kryenegociatorëve, ndonëse ende nuk dihet nëse do të ketë një takim trepalësh. Në Levizjen, vetëvendosje thonë se nuk mund të ketë përparim në dialog me udhëheqjen aktuale të Serbisë, duke mos pritur rezultat konkret nga takimi i ardhshëm. Do shtë ishte rrugës që ata të pranon një marveshin arritur në Bruxelles dhe aneksi në Ohër, mirë po nuk shë diçka që Serbia ka ndryshu ose ka, do të ndërmarë ndo një hap pozitiv në këtë rritim, kështu që mendoj që nuk e di, nuk presën ndo një ndryshim pozitiv në këto ditë e fundit, sepse themi që edhe Bashkimi Evropian është duke i konsolidu institucionet e reja, kështu që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në proces zgjedhor edhe ata, kështu që ne po hym proces zgjedhor, kështu që nuk presim ndonjë ndryshim në këtë drejtim. As në PDK nuk presim përparim në dialog dhe zhvillime pozitive drejt zbatimit të marrëveshjes bazë dhe aneksit të saj me gjithë takimet që mund të zhvillohen. Dialogu Kosovë-Serbi as në Prishtinë, as në Beograd, po mbi gjitha as në Bruxelles nuk po shihet me ndonjë vizion strategjik. Se si palit të përfitojnë. Ka kontekst rajonal, evropian dhe global që të ketë ndonjë momentum të ri për dialogun. Në rrafshën global përfundua procesin zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përpa pas një president të ri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të ketë ndonjë vëmendje të veçantë amerikane për dialogun. Në rrafshën evropian përpa marr mandatin komisioni i ri pa ndodhë zavendësimi i Borrellit me zonin Kallas dhe përpa ditë një qarësi se çfarë po ndodhë me zotin Lajçak. Është më shumë ndërmjetës në dialogën Kosovë-Serbi, apo është më shumë dikush i cili po lëbën që të bëhet sekretari për gjithshëm i ose besë. Dhe në Kosovë nuk ka ndonjë kontekst vendor për një momentum të ri në dialog, se kemi zgjedhje. Dhe me që zgjedhët marrë me nëndë shkurt, unë nuk presë që qeveria Kurti do të merë ndonjë vendim sa i takon dialogut dhe ne do të shohemi ndonjë moment kthejse gjatë javën e vim. Qëndrim të njëjtë kanë edhe në AAK duke mos pritur asgjë konkrete nga takimi i ardhshëm në Bruxelles. Absolut, nuk kemi optimist që ka me ndohë diqka e mirë për Kosovën me pushtetin edhe me të deleguarit aktual të cilët i kemi nga këtu. Me gjitha dëshira jonë është sigurisht që të kemi një përparim tili do qoftë ai, nga kush do qoftë ai, një zhvillim pozitiv i është mirë pritur gjithmonë, por nga jo që kemi pa deri tash, nga jo që kemi përjetu dhe i me tash nuk është se kemi shkallën optimizmit shumë zhvilluar që mund të kemi diqka pozitive për vendin. Kosova dhe Serbia kanë arritur pajtueshmëri për normalizim marrëdhënjesh në shkurt të vitit të kaluar, ndërsa në mars të atij viti për aneksin e zbatimit të saj, por deri më tani kjo marrëveshje nuk ka gjetur zbatim. E sfidë për Kosovën në dialogun me Serbinë vazhdon të mbetet themelimi asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa thotë se drafti bashkimit evropian për asociacionin është autonomi për serbët në Kosovë. Sipas tij, gjykata kushtetuese ka bërë të qartë se asociacioni duhet të themelohet sipas marrëveshjes së vitit 2013 të ratifikuar në kuvent. Ish kryeministri i Kosovës, njëherësh ish kryetari i LDK-s Isa Mustafa, vlerëson se drafti i asociacionit të komunave me shumicë serbe i hartuar nga Bashkimi Evropian është më i keq se marrëveshja e vitit 2013 dhe 2015 për asociacionin, të cilën e kishte nënshkruar vet ai. Sipas tij, edhe aleatët të ndërkombëtar nuk po e thonë të vërtetën, derisa po deklarojnë se ai draft është në harmoni me kushtetutën. Marrëveshja që tani po përmendet për asociacionin e pika 7 aneksit marveshës që është aprovuar në Ohër. Dhe me shumë e rëndë, sot që ka qenë marveshja
bazike vitit 2013 ose çka që në dokumente që ka shku në gjykatën kushtetuese në vitin 2015, sepse kjo nuk është tani, s'ka të bëj fare me asociacionin. Tani ne me këto dokumente të Brukselit dhe të Ohrit, ne s'kemi asociacion. Me ato dokumente ne kemi autonomi, ose kemi vetë menaxhim të komunitetit sërb në Kosovë. Autonomi, politike dhe teritoriale të sërbëve. Dhe të nuk ka, tani ne mund t'i gënjejmë qytetarët, të një se po bëhat asociacion, ose edhe ndërkomtarë. Sepse edhe ndërkomtarë që po flasin për asociacionin, edhe po thonë që ne besojmë që është në harmoni me kushtetutën, po ta spethojnë të vërtetin, sepse s'është ashtu. Duke ju kundërpërgjigjur kritikave të kryeministrit Kurti ndaj marrëveshjes së vitit 2013 dhe 2015 për asociacionin, Mustafa thotë se gjykata kushtetuese e ka bërë të qartë se asociacioni duhet të themelohet sipas marrëveshjes së vitit 2013 të ratifikuar në kuvend. Madja i përmend edhe garancitë që i ka marrë që ky mekanizëm nuk do të ketë kompetenca ekzekutive nga ish-krye diplomatja evropiane Federica Mogherini. Në marrëveshje e parimeve nuk është rrëzuar, sepse gjykata kushtetuese nuk ka konstatuar në asnjë vend që marrëveshja është në kundërshtim me kushtetutën. Po janë theksuar disa nene, të cilat ka thonë se nuk janë tërësisht në frymën e kushtetutës. Do të janë, po jo krejt. Edhe pastaj gjykata kushtetuese ka thonë qartë që asociacioni duhet të themelohet sipas marrëveshjes parë, të vitit 2013, ratifikuar në kuvend. Edhe gjykata kushtetuese ka bërë mirë se duke i përshkruar nenet veç e veç, ka dhënë udhëzime pastaj se si duhet të bëhet asociacioni. Gjykata kushtetuese s'mund ta trajtojnë nëse themi qeveria nuk ja dërgon gjykatës kushtetuese ose nëse dikush tjetër ose presidentja nuk e çon në gjykatë kushtetuese atë si e pat dërguar atë presidenta Jahjaga themi atë dokumentin që ne e patëm në vitin 2015, mirë po unë dyshoj që gjykata kushtetuese mund të trajtoj atë, sepse janë disa norma cilat nuk kanë lidhe me kushtetutën. Duke shprehur skepticizmin e tij për zbatimin e marrëveshjes bazë të Brukselit dhe aneksit të Ohrit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Mustafa tha se dialogu i ka shërbyer më shumë për populizëm, kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Vučić. Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për themelimin e asociacionit në vitin 2013, por një marrëveshje tjetër e vitit 2015 mbi parimet e përgjithshme të tij nga gjykata kushtetuese u cilësua se në disa pika është në shpërputhje me kushtetutën. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe parashihet edhe me marrëveshjen e Ohrit në nenin 7 të së cilës flitet për vetmenaxhimin e komunitetit serb. Për gati një vit e gjysmë, Kosova vazhdon të mbetët e sankcionuar nga vendosja e masave të bashkimit evropian. Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila thotë se tashmë ka humbur kuptimi i mbajtjes në fuqi të këtyre masave, por opozita po e konsideron këtë dështim të qeverisë Kurti, e cila nuk ka lobuar sa duhet të vendet e BE-s për heqjen e këtyre masave. Deputetët e lëvizjes vetëvendosje po presin që strukturat e reja të vendimarjes në Komisionin Evropian do të shqyrtojnë seriozisht kërkesën e Kosovës për heqjen e masave ndëshkuese, por edhe çështën e aplikimit Kosovës, marrjen e statusit si vend kandidat për antarësim në BE. Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila thotë se tashmë ka humbur kuptimi i mbajtjes së masave në fuqi. Masat e bashkimit evropian tashmë janë treguar se e para janë të pavend dhe e dyta që nuk kanë pasur vlerësim as në kohë as në veprime, do të thotë në për arsyen për të cilat janë vendosur, të gjitha arsyet tashmë kanë pushuar se ekzistuari, do të thotë nuk kemi të bëjmë një situatë të cilin ata kanë pretenduar se është krijuar në veri. Qeveria ka bërë gjitha hapat e mundshëm për të mundësuar një proces zgjedhor, sikur të dëshironin të ishin pjesëmarrës edhe qytetarët e katër komunave në veri, ajo nuk ndodhi. Prandaj, jo që nuk shohim asnjë arsye tashmë për të mbajtur, në rend të parë ato nuk kanë qenë të arsyeshme kur janë vendosur, por tashmë ka humbur çdo sens i mbajtjes së masave në fuqi. Andaj presim që me funksionalizimin e plot dhe me fillimin e punës dhe vendimarjes në Komisionin e Ri Evropian të shqyrtohet seriozisht edhe jo vetëm kërkesa e Kosovës për heqjen e masave, por edhe antarësimi i Kosovës për status të vendit kandidat për Bashkimin Evropian.
por deputeti i PDK-s Ferhat Shalaj ka bërë thirrje qeverisë të krijojnë mundësitë e lobimit dhe të sqarimit që Kosovës nuk i duhen këto masa. Definitivisht qeveria tashmë do duhet reflektonte edhe pse është vonuar shumë te mase në raport me komunikimin dhe partnerët strategjik evropian dhe domosdoshmërisht që masat duhet heqen. Bëjmë, si më thotë, thirrje qeverisë, institucioneve të shtetit, që cilat kanë kompetencë dhe ingerencë juridike, që me dinamik të shtuar të shtrojnë mundësitë e lobimit dhe të sqarimit që Kosovës nuk i duhen masat. Deputeti Shala tha se vendi ka humbur qindra milion euro investime si rezultati i vendosjes së masave nga BE-ja. Dikon rreth 300 milion euro janë të bllokuara aktualisht, kemi humbur 10 fonde tjera të cilat kemi mundur gjatë këtij mandati të thithë, sidomos në pjesën e infrastrukturës dhe të mjedisit, kemi humbur partner strategjik, kemi humbur antarësimin e disa organizata evropiane dhe ndërkombëtare dhe mbi të gjitha kemi humbur kredibilitetin dhe largimin e investitorëve strategjik. Edhe deputeti i AK-s Pa Lekaj, derisa fajsoi qeverinë aktuale për masat, tha se ka shumë projekte që kanë ngecur e që me këtë po dëmtohen edhe qytetarët. Sa i përket masave të Bashkimit Evropian, mendoj që kjo qeveri i ka pranuar ato masa dhe i ka dëmtuar qytetarët e Republikës Kosovës dhe ne si opozitë i themi edhe Bashkimit Evropian, nuk duhet që të dënohen qytetarë të Republikës Kosovës, por duhet personalisht qeveria, sepse me veprimet e tyre, në thot e kanë qitë në rend të dy qytetarë, dhe për masat që i kanë marrë ata, mendoj që është faj qeverisë dhe i askujt tjetër. Me këtë qeveri për 4 vite, nuk kemi pa diqë të mirë, ka shumë projekte që kanë ngecur. Komisioni Evropian kishte vendosur masa ndëshkuese ndaj Kosovës vitin e kaluar për shkak të përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri të vendit. Vetëm pak javë para përfundimit të mandatit 5 vjeçar, Komisioni Evropian do të miratoj dhe bëj publike paketën vjetore të zgjerimit dhe raportet e progresit për vendet e përfshira në këtë progres. Proces. Si pas planit, kjo pritë të ndodhë në takimin e kolegjit të KS më 30 tor në Bruxelles. Si pas burimeve nga BE-ja, të cilat kanë pasur mundësi të shohin raportet e progresit në verzionat e tyre të punës pra si drafte, kësaj radhe pritet që ato të theksojnë një lloj përparimi për të gjitha vendet kandidate dhe për Kosovën si të vetmën kandidate potenciale. I vetmi vend për cilin nuk ka pasur lëvizje në raportin e progresit është Kosova. Ajo e ka dorëzuar në dhjetor të vitit 2022 aplikacionin për antarësim në BE, por ajo kërkesë nuk është shqyrtuar ende. Kështu, Kosova mbetet e vetmja nga 10 vendet e procesit të zgjerimit që nuk e ka statusin e vendit kandidat. Por edhe për Kosovën, raporti progresit pritet jetë voluminoz dhe të analizoj reforma dhe performancën në të gjitha fushat, sikurse për të gjitha vendet e tjera nga ky proces. Raporti i progresit për Kosovën dhe ai për Serbinë pritet të përmbajë kritika për të dyja këto dy vende për mungesë të gatishmërisë për të zbatuar obligimet që dalin nga dialogu i tyre për normalizimin e marrëdhënieve i lehtësuar nga BE-ja. Kjo e fundit vazhdimisht rikujton Kosovën dhe Serbinë se rrugtimi i tyre evropian varet edhe nga dialogu për normalizimin e raporteve mes tyre. Një e arritur në raportet mes BE-s dhe vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor është miratimi i planit për rritje dhe reforma. Fjala është për një paketë prej 6 miliard eurosh nga cilat 2 miliard janë grante pakthim, ndërsa pjesa tjetër është në formën e kredive të favorshme. Me këtë paketë synohet të ndihmohet vendeve të rajonit që të përgatiten për përparimin drejt integrimit në BE. Pjesa që do të kërkojë më shumë nga vendet e rajonit në këto raporte të progresit ka të bëjë me sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit dhe reformat e administratës publike. Gjithashtu gjatë muajit dhjetor pritet të zhvillohet edhe një samet i përbashkët i BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka dekoruar sot në Washington me urdhërin e lirisë dhe urdhërin e pavarësisë disa figura nga SBA-ja që kanë kontribuar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Përmes përpjekjeve të tyre të pandërprera dhe angazhimit të palëkundur për paqen, lirinë dhe pavarësinë e Republikës së Kosovës, ambasadori William Walker
kongresisti ndjerë Tom Lantos, ambasadori Daniel Frid, Josh Black dhe Mira Ricardel, janë disa nga aleatët tanë Amerikanë që kanë lënë një trashëgëmi e cila do të kujtohet gjithmonë me përulësin nga populli Kosovës. Mbështetja e tyre ka formësuar të kaluarën ton, fuqizon të tashmën ton dhe frymëzon të ardhmën ton, ka shkruar presidentja Osmani në Facebook. Edhe komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, General Lejtnant Bashkim Jashari, qëndroi në vizitë zyrtare në SBA. Me ftesë të Asociacionit të Ushtrisë së Shteteve të Bashkuara, ai mori pjesë në konferencën vjetore dhe panairin e industrisë së mbrojtjes, AUSA 2024 në Washington. Jashari, gjatë takimit me shefin e shtabit të ushtrisë amerikane, Randy A. George, diskutuan lidhur me bashkëpunimin bilateral mes dy ushtrive, stërvitjet dhe aktivitetet të tjera të përbashkëta. General Jashari falenderoi generalin George për mbështetjen e vazhdueshme si dhe shprehu gatishmërinë për bashkëpunim të mbështetshëm. Komandanti i FSK-s u takua edhe me përfaqësuesit e disa prej agjencive kyçe të mbrojtjes me fokus të veçantë rreth bashkëpunimit bilateral në fushën e mbrojtjes. Po ashtu u njoftua me zhvillimet më të fundit teknologjike përmes prezantimeve informuese dhe paneleve të diskutimit mbi fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Kjo vizitë shprehu rëndësinë e partneritetit tonë shumë të ngushtë me SBA-n në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, thuhet në njoftimin e FSK-s. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po qëndron edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, ai u takua me diasporën tonë në Chicago. Secili prej tyre me historitë e tyre personale, vetëm sa e dëshmon fuqinë dhe aftësinë e jashtëzakonshme të kombit tonë, si dhe sa shumë janë zhvilluar shqiptarët në Amerikë. Kjo lidhje fort me ta duhet të forcohet dhe të institucionalizohet, ka shkruar Haradinaj në Facebook. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka pritur sot në takim deputetin Gjerman, njëherësh raportuesin për Kosovën në Bundestag, Thomas Hacker, me të cilin ka diskutuar mbi zhvillimet politike në vend dhe rajon dhe bashkëpunimin mes PDK-s dhe FDP-s Gjermane. Krasniqi në një postim në Facebook ka thënë se ky është një moment kyç për Kosovën dhe një mundësi për të rikthyer fokusin te politika e përgjithshme për një të ardhme më të mirë. Sot bashkë me Hacker hapëm seminarin Leadershipi dhe Qeveria Liberale, perspektivat për Kosovën, organizuar nga Fondacioni Friedrich Naumann, ishte një diskutim frymëzues mbi rëndësinë e liberalizimit ton. Në politikën ton, bashkë me asamblesë nga PDK-ja, theksuam nevojën për një politikë bërje të bazuar në ide e vlera dhe leadership të vendosur që adreson sfidat e kohës son. Jam i bindur për rëndësinë që vlerat liberal-demokratike kanë për të ardhmen e Kosovës si kundërpesh ndaj populizmit dhe bazë për zhvillimin e vendit dhe mirëqenjen e qytetarve, ka shkruar Krasniqi. Zgjedhjet për kuvendin e Kosovës, të cila do të mbahen më nën të shkurt, pritet t'i kushtojnë buxhetit të shtetit mbi 8.7 milion euro, bëri të ditur zëdhënësi Komisionit Qendror i Zgjedhjeve, Valmir Elezi. Si pas zëdhënësit të KQZ-s, Valmir Elezi, shuma prej 8.7 milion euro është vetëm planifikim buxhetor dhe kostoja përfundimtare do të mund të dihet vetëm pas përfundimit të zgjedhjeve parlamentare të vitit e ardhshëm. Bugjeti planifikuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për qëllim të organizimit të zgjedhjeve për kuvendin e Kosovës, të cilat do të mbahen më nën shkurt të vitit 2025, është në vlerën e 8.709.000 eurove. Ky është vetëm planifikim bugjetor, shka do të thotë se për të ditur sakt se sa do të kushtoj ky proces zgjedhor, ne duhet të presim për fundimin e ti dhe pastaj procedurat tjera. Atëherë do të kemi një raport përfundimtar dhe do të dim sakt se sa nga mjetet e planifikuara janë shpenzuar. Si pas përvojës nga proceset e kaluara zgjedhore, zakonisht kostoja përfundimtare është më ulët se sa ishte planifikuar. Elezi bëri të ditur se pjesa më e madhe e mjeteve planifikohen të përdoren për të paguar trupat zgjedhore, të cilat angazhohen gjatë procesit zgjedhor dhe pas tij.
Nga shumë e përgjithshme bugjetit të planifikuar, pjesa më e madhe e tij është caktuar për personelin dhe trupat zgjedhore, të cilat pra do të angazhohen në këto zgjedhje. Vetëm gjatë këtij procesi janë planifikuar më shumë se 23.000 persona, pjesa më e madhe e të cilve pra do të angazhohen si antar të komisioneve komunale të zgjedhje, pastaj si antar të këshillave të vendvotimit dhe si antar të numërimit në qendra komunale të numërimit. Si pas KQZ-s, edhe ligji i ri për zgjedhjet e përgjithshme që u miratua nga Kuvendi i Kosovës pas përmbylljes e reformës zgjedhore në vitin 2023, ka zgjeruar përgjithsitë e KQZ-s e rrjedhimisht kjo reflektohet edhe në koston e planifikuar. Në kosto do të ndikoj edhe periudha e rregullt në organizimin e zgjedhjeve, e cila ka filluar në mes të gushtit të këtij viti dhe pritet të përfundoj para pranverës së vitit të ardhshëm. Grupi i përbashkët shumë kombësh për mbështetjen e logistikës dhe trajnerët hungarez nga batalioni i rezervës taktike të KFOR-it kryen trajnime kundër trazirave dhe kontrolin e turmave në kampin Novoselo në magjunaj të vushtrisë të shtunën për të ruajtur gatishmërinë operacionale. Sipas njoftimit të misionit të NATO-s, këto përpjekje janë pjesë e misionit të përditshëm të KFOR-it për të garantuar mjedis të qetë dhe të sigurt për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë. KFOR-i vazhdon të zbatoj mandatin për të ofruar mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet në Kosovë dhe lirin e lëvizjes në mënyrë të paanshme. KFOR-i është reagues i tret i siguris pas policisë së Kosovës dhe Uleksit me të cilët punon në koordinim të ngusht, thuhet në njoftim. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rtv21.tv. Miru pafshim.